Sigurimi dhe bashkëpunimin evropian vlerësoi sot se korrupsioni është një problem serioz për Shqipërinë dhe investimet e huaja, ndaj në Tiranë duhet bërë shumë më tepër për ta luftuar atë. Kryetari i prezencës së OSBE-s në Shqipëri, ambasadori Bernd Boschart, tha se nevojitet përfundimi i hetimeve dhe dënimeve për zyrtarët e korruptuar. To more than 100 corruption cases sent to the prosecutions, But where are the results? Were the indictments, were the convictions. Ne ndihmuam në ngritjen e portalit Stop Korrupsionit, fal të cilin mbi 100 raste korrupsioni u dërguan në prokurori, por ku janë rezultatet, ku janë padit, ku janë dënimet? E njëjta pyetje duhet ngritur për krimin zgjedhor, rastet e blerjes së votës janë referuar prokurorisë, ku janë padit, pyeti ambasadori Boschart. Në vendet e tjera, institucionet e forta dhe të pavarura kundër korrupsionit janë një mjet mjaft i dobishëm për ta luftuar korrupsionin. Ne, tha ambasadori Boschart, rekomendoj me forcë të punohet për ngritjen e një organi të tillë edhe këtu në Shqipëri. The justice reform is of central importance, but it is not everything. Corruption is a menace for every citizens every day. Reforma në drejtësi është me rëndësi kryesore, por ajo nuk është gjithçka. Korrupsioni është kërcënim për çdo qytetar, çdo ditë. Ne nxitim Shqipërinë të bëjë më shumë kundër tij dhe OSBE mbetet e gatshme të mbështesë Shqipërinë në këto përpjekje. Ai tha se pavarësisht mbështetjes ndërkombëtare, janë vetë shqiptarët që duhet i përdorin trajnimet dhe njohuritë nëse dëshirojnë të sjellin ndryshim. Ju dhe vetëm ju, ju takon vendimi nëse doni që zyrtarët publik të japin llogari për korrupsionin, tha ai. The decision on whether you want to hold public officials accountable on corruption is yours and yours only. Ambasadori Boschart i bëri këto komente në veprimtarinë përmbyllëse të projektit dyvjeçar për mbështetjen e masave antikorrupsion në Shqipëri, i mbështetur nga Agjencia Italiane për Bashkëpunim dhe Zhvillim, Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe Shkolla Italiane e Administratës Publike. Lufta kundër korrupsionit ka një punë të madhe për të bërë, por një punë të madhe është bërë ndërkohë. Kemi sfida të tjera përpara. Kështu që dua t'ju falenderoj të gjithë për gjithë kontributin që keni dhënë deri tani. Si përfaqësuese e Ministrisë së Drejtësisë dhe rolit të saj si koordinatore kombëtare për antikorrupsionin, jam e vetëdijshme për gjithë qasjet koherente dhe gjithë përfshirëse në luftën antikorrupsion. Shqipëria vlerësohet se ka bërë disa hapa të rëndësishëm përpara në luftën kundër korrupsionit. Organizata Transparency International e ngriti Shqipërinë nga 39 pikë në 31 që ishte në vitin 2013, por gjendja vlerësohet ende kritike dhe ende larg 100 pikëve për të quajtur një gjendje përmirësuar. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli.